Ministri Edi Rama rikthehet në QSU T për një tjetër ndërhyrje kirurgjikale. Para ditën e sejentes, ai ka hyrë në sallën e operacionit për shkak të problemeve nga hernia inguinale, apo dhjamthi, si shnihet në gjuhën popullore. Në 29 gusht, kreu i qeverisë gjatë një vizite dhe inaugurimit të spitalit ditor në QSU T ka deklaruar se do të rikthehej sërish në QSU T si pacient për shkak të një ndërhyrje të dytë problemeve që ai kishte me hernien inguinale apo dhjamthin për t'u nënshtruar një operacioni të dytë pas atij të apendicitit. Unë vi prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernie inguinale që i kam sulë hernie. Rreth 2 orë ka zgjatur ndërhyrja kirurgjikale përmes metodës së laparoskopisë, drejtuar nga profesor Arben Gjata me asistencën e mjekëve të tjerë, Krenar Lira, Sajmir Kuçi, Dritan Reovica dhe profesor Arben Beqiri. Pas operacionit, i cili përfundoi rreth orës 11:30, mjekët deklaruan se gjendja shëndetësore e kryeministrit paraqitet e mirë. Ai do të qëndrojë në spital deri mëngjesin e së premtes për të mbajtur në kontroll gjendja shëndetësore e kryeministrit. Thank you.